Hello! Të gjithë së bashku! Enrique! Salve me Delanino! Po të gjithë! Dhe jërë se sa po godita, sa po godita! Përshëndetje! Mirë erdhe në kanalin tim, edhe sot kemi të ftuar Cecile Sarën, si që mund të shikoni. Ne dukemi si vdekja dora vetë, nuk kemi bërë akoma gati, por, e dini pse? Sepse sot unë do të rrigjit ditën me Sarën, do të bëj çfarë të thot Sara, do të ha çfarë të ha Sara, do të pi çfarë të pi Sara, kur të pi Sara, kur të pi Sara, dhe do lyhet fytyrën tani si të lyhet Sara, nuk do mundoh. Domethënë, do bëj 24 orë të njëjtat gjëra që bëj edhe unë. Yes. Do jetë edhe third wheel kam përshtypjen kur ta kujtar. Jo. Domethënë do bëjmë çdo lloj gjëje, do të lë dhe ty pak liri që të vendosim se çfarë do të bësh ti në mes të ditës, por në përgjithësi do bëjmë atë rutinën time. Jam munduar që të zgjidhim një ditë që nuk kam shumë gjëra për të bërë vetëm, se ndryshe do të lija vetëm fare. Jo, ndryshe do vija fare. Do të edito këtë video. Ne tani do fillojmë të bëhemi gati. Unë fillojmë dhe mia janë shumë të ndryshme për momentin dhe duhet të përdor shampon e fat. Ti si ke të ndryshme apo jo? Jo. Ja, është alarm tjetra. Ka dar flokët. Po tani do vija sot këtu dhe prandaj u lava. Do përdor këtë. Sa kjo është kamerë? Po. Do përdor këtë të batistit edhe pra dhe shumë kanë pyetur si e bëj. Është shumë e thjeshtë. Në mos u tremb. Shiko, mund ta bëj edhe pa parë fare në kamerë. Pa parë. Atëherë, setupi që kemi tani, domethënë kjo panja këtu, nuk është më e mira që mund të bënim, por duke qenë se jemi dy persona dhe duam ta bëjmë si vlog dhe jo si tutorial, zgjodhëm këtë mënyrë kështu për ta treguar. Tani do fillojmë me make-upin. Ti do bësh BB krimin, unë do bëj foundationin, që kam përdorur, do përdor këtë të Narsit. Do vendos shumë pak. Do aplikoj shumë pak sepse kam një pucër që nuk po më ikën. Do të thënë, e ngacmova vetëm me thënë të drejtë se nuk ishte fare pucër. Ose po më jep të më një pasion. Po ja provoj. Le shikoj, kjo është BB cream tamam, që të mbulon pak, jo nga ato që përdor ti. Po ai s'mbulon fare, unë nuk e di pse e di. Tani do përdor concealerin, po përdor këtë test të lodër. Mbi me këtë mund siç më thaj. Pse tha? Po nuk si vendon ti. Dhe bëj kështu shikoj. Një video si të vishëm ju lutem. Jo si të trukohemi. Sa bëndot. Tani me këtë furçën që përdorëm më përpara, do marrim këtë compact foundation. Nuk e di nëse më kanë thirrë me bë çat bëj kjo apo më mësu make-upin, nuk e po e kuptoj. Po pra po, që të mësosh make-upin, është një gjë që ta bësh çë bëjmë. Me të njëjtën furçë. Au. Do bësh shumë hektik. Do bësh këtë gjë, shikoje? Do vendosësh në vend concealerin. Kjo është baking. Jo, si është baking, është thjesht me dosin në vënd. Baking është kur e bërë në... E me dosin të ngelli gjyra të tani. Sara ka blerë celular tani edhe... Të jam shumë e lumë tërë. Pra ndaj unë nuk kam një celular të rinjë. Pra ndaj Sara s'ka një celular. E i kapa një të papreni. Qyqa, po pse kërcar s'ka shumë këtë? Po të përna të të gjithë gjithë, Sara. Shiko, në këtë më të mëndë të parë fare e pasyurë. Po po të... Për shë disi e kam bërë. Po të kam bërë shë si e kësë me. Po, une. Une, dhe që e parë. Sara, të reja për diqka, kur më shëtë mua në event. Edhe... Qëfar thua, Sara, si e ke... Dë më thënë si të duket me kapi që kam bërë. Po, varet kur? Kur ta bëjtë tje? Kam gjithë kënë bëjtë. Okej, tani ne bëm make-upin, për 5 minuta do ikim të blejmë byrekët. Edhe do blejmë edhe një Red Bull sugar free. Po, që ta provosh. Sara, do të thënë se unë do blej normal. Jo, edhe ti sugar free. Jo. Kjo është ideja, që ta bërë së Sara të bëj unë. Nuk e di po, ai Red Bulli duhet ta paguaj Sara, më sinqerisht. Për zotin. Ja për mua, për ty. Do gjë tjetër ti. Së gjithë, se ta. Do gjë tjetër. Pa da hamë byrekun. Pa. E pra, nuk do hamë gjë tjetër. Jemi me dietë Sara sot. Po. Sara po kërkon bukë. Po. Nuk ka bukë sot, Sara. Okej, okay, duhet hamë gjërat e Sarës sot. Sot do vdes. Që kemi si e? Një? Yeah. Ka byrek tjetër? Më thonë, Sara do më shumë se një, apo jo? Okej, okay, të hanë në fillu i palestë. Okej, okay, Sara.
që është këtu. Bleu dy byrek, pra bëri me hile. Okej, më fal. Un e kam shumë qejf byreqet. Sarës i mjafton. Po, Sara nuk po kërkon të dy. Ti po kërkoj e dy. Gjithsesi, siç e kam thënë, mos u shqetësoni nëse pini një Red Bull në disa herë, për shembull unë që po pi tani dhe nuk kam pirë gjatë gjithë javës. Nuk do vdisni, as nuk do shëndosheni, kështu që mos u stresoni, merrni me qetësi. Tada! Leku, i famshëm. I bën shumë të mira këtu. Po. Gjithsesi, sot ne do ikim edhe në palestër, se Sara ti djegi këto kaloritë dy breshve që do breshve, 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 breshve. Çka ke qepë që të bëjmë pastaj? Seri, i kem nga tegu. Okej, kemi dhe ulje dhe. Kemi gjuar kodë, shikojmë gjërat e tegu, se pastaj duhet ikim tek Debra, për pare se në vrasin. Mos hajë se shumë në zetë! Po, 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 Red Bull mund në sponsorizosh. Jemi të ke pritur. Shumë i mirë. Jo, është flash pra. Është si aji. Do t'ja përve me një vimin ti. Kur të hanë. Drekën. Me një vimin ti. Drekën, snekën edhe po. Darkën. I kemë marrë gjitha nga Green or Repeat-i shumë marrë unë. Ato ti përgatisë dhe ti shkon i merë. Ja, më si edhe në tu. Ti si edhe në tu. Dhe atë tja qartë. Të më të bërë, nuk e kemë në gjdo javë fuk një ta gjyra? Jo, jo. Ndryshon? Ndryshon gjdo dit, asa në zetë. Ndryshon gjdo dit, nuk është asë njerë një ta gjyra. Për shumbu ka edhe pasta, ka edhe... Kam pasur tiramisu për para disa ditësh. Po, tiramisu të ma? Po pra. Zotë, pëse e bërë këtë? Sepse unë kjo hajgjera tiramin brënda. Hajve të petën. Të gjithë shëgjit e mija që dhe shofim këtë video e din se si hava. Dhe më thëmë shikoni pak se qëfar sa po bërë, shkatroj i breku në fara. Qa guptimi ka? Okej, ne tani jemi nisur për tek tegu. Kemi marrë dhe ushqimin që është mbrapa, sepse pritëm ushqimin që të njiseshim pastaj. Dhe, si gjithmon, duhet të bëjmë atë adetin tonë, të vendosim këngët, o vëja? Po. Ani do të rëgjë një këngë që më përqenë shumë edhe është shumë e cuditshme nga ana ime, sepse unë i urrej këto këngët që janë me sharje, me kështu gjëra. Është anglisht apo shqip? Shqip. Oke. Jepe. Aaa, ke për atë tipin sërë më në... Se ka... Se ka më gjintarë? Luri Kusson. Aaa, është me Luri Kusson. Sara ka të vërë të për 7.7 më zërë. Sara me to këngë. E ti është rësë ditë që? E ka pa i nada, së që e ime që ma pësën. Hej! Darti. A, darti. Ok, fajt. Hello! Ajo, që ndodhi mu? Jemi të dy Sara. Po, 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 kloni, Zadja më kujtuat. Zadja kloni. Zadja. Hello, darti, si e? Shpresoj shumë të jem në regjistrim tani. Po je! Së s'ka dëshime. Mirë, mirë për përshuni, po do frejni. Po do frejni. Tani po ikim të këtegu, besë se e prisje këtë revizje nga ne. Po, revizje strategike. Të justifikojmë me vidjen që mund të blendo një gjë. E mirë, më kërgjoni shumë. Darti do të këm darti për efekt videoje. O, Darti nuk e ditë pëse më ka fut Sara në këtë pjesë. Me dhe me thëmë se më ka detyru të bëjë këtë videon. Bëjë që të bëjë Sara, taj që të thotë Sara. E kuptar, ëndrat e mija po bëjën... Nuk e ti se pranove vetinje, është... ëndrat e mija po bëjën realitet që të kontrolojë njerëzit. Dhe të bëjmë edhe bashkë të video. Gratë, gratë. Ose rrë pak gratëm. Zotin ma, nuk kam gjithë më ftohtë. Me qëra fjalla, edhe Sara ka gjithë më vapë. Jo, e kime me rravë një ti një unë. A gashi dhe... Po. A i di e kam gjuk këte. Êshtë shumë e lezeqme. Dhe jo, mu më do të këshume Sarën. Sarën më tërgoj një këngë dhe unë se më gjithmonë... Qa është kjo? Qa është kjo? Dhe në fakt, a kënë nga krypon mi që më tërgoj Sarën atëherë. E të gjithë në koma, unë se të gjithë më dhe Sarën e të gjithë... Avashme, avashte. Kini gati? Kime më lyp, kime më lyp, s'ki me gjith. Opa të gjith, opa të gjith, se bashku të gjith, të gjith, të gjith. Keme në rrit, s'kena i mikrofon këtu. Ty t'ka prish fama, pari e la bella vita. Këndo Sara. Hej, hej. Nga a i zëri këshu një këndo. A i zëri të... O, shumë e bukurës dhe kjo. Jepe Sara se... Kjo është për mua, tani. Ua, me la thamë. Ua, me la thamë.
Tani o të të jap makines dhe nuk do të bëjmë aksident. O, do të tajpë të torën. Jepi, së është, ja kalon Ariana Grande, së me thënë drejtën për zë. My lips, stop watch. Po dhe cirë, Sara, mirë. Unë vi nga Durrës dhe i tregoj Sarës rrugët e Tiranës. Ja, shumë keq me rrugën, në thënë drejtë. Po për tani, jo, vej për këti, shiro tani. Vura dy rreshë, këtë drejtë. Dhe ti do përsa the mu, thot. A shërë që më bon? Dhe një qikë, rebelit. Vendosim rebelde, kush i ka pa rebelde? Kush është ai që si ka pa? Ose Ilmondo di Paten, ose... Jo, jo, rebelde, uej, ka qënë. High School Musical. No voja sentir, no voja pensar. Si se mbaje mund edhe leksionet, kështu? Se, shikoja të rebelde tjetër të televizioni? Ha? Po normal, ja, sa ta vejon këtë këllë, gjithë kam për të komentu që ka... Po jo, sa, ju ka qënë e para, dhe ka qënë me e bukura. Ju përshëndes me Maite Perronin, me këto... Këta një të futëm. Ec drejt, se të më... Salva me. Të gjithë së bashku. Salva me de la Nino, salva me de la Soledad, salva me... Vendosun rebelde OG? Jo, mi jo, jo ato, vendos... Po ti se ti fërë? Right now! Shlimi pas taj tek A që do bësh tani? Hajde në më mua, hajde në Tara! Shë vetën! Se kishe parë përja? Jo, nuk e kisha parë! Vishi ta shikojme a je photoshopuar? Shive photoshop është gjitha, photoshop. Se shfare ashtu. Një këtu mund të shikoni pak vibe-in tim. Sa shumë gjëra që kam marrë. Dhe nga ana tjetër Sara më tërgo dhëmën tënde. Unë kam marrë shumë. Kam marrë vetëm një gjë. Çuditërisht? Jo, dy, po një gjë, se tjetra jo, është e imja. Jo, se kjo po qëndra si Sarës, po që unë do bëj këtë rolin. Po, do më gjykosh. Po. 1, 2, gati Sara? Au. Ori, ama. E, më pëlqen me këto atletet. Më pëlqen me këto atletet, është pikë. Oh. Po, mua më pëlqen këto pjesat dekoltes, po mbase ke pak të madhe tek këmangë. Maria Maria madhe. Oh. Ku shkon në barrimin në ishet? Ej, të së bërshkon, ka. Ej, të pëlqen? Shumë. Më pëlqen shumë, të rishë shumë shumë mirë. Të pëlqen? Po, me këto këpucët? Janë të kimit nga ato të i dukshme. Po. Shumë. Shumë shtrejt për thjesht një blukë dhe që në nga vesh 4 herë maksimum. Po, për këte kohë nuk ja vlen. Dhe me thënë, tani po vjen pram vera dhe... Po që kështu të shkon shumë dhe me flokët. Si e? Sara të hërdu i li sot. Si ka duhe? O da këti e? Ne morë dhe shime, që kojtë Sara ka ushqimë sot si unë. Të gjeni ma. Të gjeni në ripiti. Në më tarë se gjeni bërë një shumë me KFC në një krim. Jo, s'kemi shumë. Shkjo, ajdo. Bërek më gjesë dhe më ishte shumë. Bërek më gjesë. Po, e ka të demur asë në mërë. Pasë një bërë kolacione. Po. Bërek më gjesë. Bërek! Ishte për mëngjes. Okej, tani jemi gati që të shikojmë ushqimet. Atëherë, kemi... Kjo është për drekën. Kjo është si tip sallate. Po, që ka me misër, po, me grumë. Që të dopsojsh që sot. Me grumë. Dhe kjo është për drekën. Kjo është mishpule, besoj? Nuk e di. Është një mish. Tip... Edhe pure. Po, kjo nuk është e preferuar njëme, por kjo është shumë e mirë. Dhe me dhe kjo është vetëm dreka jote, dhe me thëmë. Nuk ka gjë tjetër. Nuk ka gjë tjetër. Jo. Po uj pak të? Po uj pa. A, kam dhe të qka pitë këtë? Po, ajo është sneku. Mese se kjo do të pëlqej shumë. është kosi me frutat ndryshme. Oh! Këtë hash, këtë hamë për para. Unë do ha salatën, unë vdes për salat. Unë ha gjithë në fund salatën. Do të hamë sot në fund salatën. Se unë ha gjithë në fund. O, zotë pëse! Mjë, okej. Më vërtet shumë. Po, dy pjatën janë shumë o gotë. Dhe me dhe më për një dietë. Kemi zëvëncuar këtë fëtësën. Do provim të? Po, të një botë që të themu. Provo këte. Me thënë drejten, kur e pash, to... Kjo, zotë i ma. Thë që nuk të më pëlqenë, po sinqerisht, po më pëlqenë. Dhe ja?
tani do ham pak shpejt, do ambyllim kamerën, do ham pak shpejt sepse na pret Debora në tet liçeni, sepse sot do na marrë shpirtin. Edhe do ta bëjmë stërvitjen jashtë, nuk do ta bëjmë tek palestra. Edhe jemi tek ndonjë shumë vend. Si ndihesh do stërvitesh tani? Shumë mirë. Nga pej në dy Sara sot. Me zi po të prisni. Po jene, po jene. Ja, bëmë edhe një gjiro. Shumë mirë. Pse nuk më bërë qafon dhe mua kështu? Po ti e din që kur e njofën këto? E di, po nuk ka rëndësi fare. Rusa. Si u shkoj sot një? Mirë, shumë mirë. U knaqët? E, sa pëndu që po mduke? Se? Nga Suzet. E, ti qa përshyshe një ditë fotën të hanë me lashtë. Se imja. E, gjelozi, gjelozi. Ashe, ashe, po, shtë. Ma, që do të tjeshme darësin. Fylle pak tani të bëj pak parë vetë Sara. E kupton, kemi ardhur për stërvitje. Gati goca. 3 2 1 hop. Fillo pra tani. Stop, fillon edhe një herë me këmbë lart. Tani do eci, do të mbushemi pak me frymë kështu lart. Me frymë me hum, zire me goj. Hajde! Jam apo nuk jam ashtruse? Ku të solla? Shka. Jam e sigur që do ngjisin e do zbresin këto shkallë njerë. Një 10 herë të mirë, a? Aha. Pastaj do marrim gjithë kalama që janë sipër, do të zbresim poshtë. Hop. Sho, e, sinqerisht. Do të shërirësh hajde. Sot kemi kohë vërtet shumë ushtrime. Kemi të hyjmë. Kemi pra. E, këta janë shumë ushtrime. Kemi sa një. Po ti. Si ndjeni? Ha? Ne jam sfar me këtë të portuar. Të pëlqen? Po, tani ka filluar të pëlqej. Ta shon. Ai shikon? Jo, edhe kur bëhetëm kur bëhet palestra në ambient është super. Si të duk palestra me Sarën këtë herë? Dgjoj, e para se kam bërë stërvitje me dy goca që janë shumë të mira, shumë fantastike edhe jo, për te gjithë reklamës, që i kam shumë gjanë dhe janë goca vërtet shumë punëtore dhe shumë gjuara dhe... Sa kam paguar për zotin? Asun. Dhe dyta pas taj kemi bërë stërvite në natyrë dhe unë për te gjithë shakave besoj që ky realisht është një nga investime më të mira që një bashki mund bëj për të rritur një rini që e don sportin, që bën më shumë sport, tjetë më aktive dhe... E, këtë pak unë nuk e kisha parë me shra fjala. Të rritet me sport. Besoj që këtani çdo njeri që jeton Tiranë ka një ambient për të bërë vrap, për të çikluar, për të bërë çiklizëm, ke palestra në natyrë dhe për gjithë ato që nuk ka mundësi të frekuentojnë palestrat, është një mundësi shumë e mirë për të bërë stërvitje në natyrë. Për shembull, kjo që bëm ne nuk ishte fare palestër e krijuar, po e krijuam vetë, më ndonjë ushtrime trupi të lira, megjithatë këtu qoftë shikoni ka këndë force dhe për gjithë ato që duan të bëjnë paralel ose i kur tek, ndoshta për çunat që kanë kërkojnë më. Jo, edhe për Sarën. Kështu që besoj që e kam shijuar dy fish këtë stërvitje sot. Jo vetëm se kam qenë me ju të dyja, por sepse kemi bërë edhe stërvitje në vendin tim preferuar në Tiranë. Hajde bëjmë një thumbnail. Thumbnail. Hajde. Hajde, hajde. Hey! Ditea. Përshëndet e pak vlogun e Sarës. Po. Ditea, ti s'ke shënë asnjëherë te vlogu. Jo, është rafë. Mirë se erdhe. Ky është kanali im. Për gjithë ato që nuk e dinë, Ditea është motra ime. Besa se duket. Po. Ju nuk e dini, po ju ngjani. Vërtet? Ua, jam shumë e lumtur. Okej, okay, ne atë kostin e frutave e hëngrëm pak më përpara, sepse u morëm me muhabet. Dhe tani do provojmë këtë darkën që janë perime të zjera, po, bashkë me ton. Si ja kalove sot? Ishte një ditë shumë e thjeshtë, se zakonisht kam shumë gjëra për të bërë.
prap. Tani ne zodhëm një ditë që ti kishe më pak gjëra për të bërë, sepse si të duk? Nuk do vija në shkollë me ty. Jo, mund të editoje dy video për të ashtë slabe. Që jo nuk më qëlloj ati. Ja kaluam shumë mirë, u knaqëm. U knaqëm? Po, jo, unë të thashë shpartë e makina kur kamera ishe fikur që sa të knaqëm vërtet shumë. Ne do shihemi në videon e radhës, me Sarën nuk e dihet se kur do shihemi. Ju faleminderit shumë që më ndoqët, po saroni të ndiqni dhe Sarën. Faleminderit. Që Instagrami i saj do jetë këtu. Yes. Patim. Se vut të vinë me. Para, vetë se nisi të fillon video pa këtë. Ti jo i vë. Po pse ti kam si si idiotë, si ndalën ti? A të dhe rëmë se që jo do knaj që përdo që pita me Sarën. Ok, Danine. O Sarë, që të unë e gjithë mamë në kërë jam kështë sem pati. Edhe të pati në përdo në një. Ja, në këtë bërë. Darti bëje katë këto.